Titull kryesor të gazetave e premte 2 qershor 2017, Gazeta Panorama. Urdhri i tatimeve, pagesat e reja për të marrë pensionin për çdo kategori, tatimet llogarisin pagat e reja për sigurime shoqërore, tabela për çdo kategori, sa do paguajë çdo i punësuar në shtet dhe privat. Topalli flet për listë të familjes Basha, kreu i PD-s, koha të largohet nuk ka të përjetshëm. Basha rrëfen vendimin për listat dhe marrveshjen me Ramën. Pse nuk iku Berisha, s'ka bashkëqeverisje. Kryegjyqtarja me vil 3 katçe deklaroi të ardhura vetëm rroga dhe kredi, Entela Shedula mori 3 kredi ish leu për 9 vite. Flet kryeministri koalicion me bazë të gjerë, Rama, jo, por e vendosin shqiptarët. Në Borsh, sherr mes krushëve vritet në banesë 79-vjeçari. Konfliktet zbulohen autor të Tritolit në Elbasan pranga 2 emigrantëve. Zbardhet dosja, dokumentet sekrete për Sadik Premten, Enver Hoxha të ndiqet dhe të sulmohet. Populizmi politik në programet elektorale, pse duhet një enciklopedi për hortikulturën? Shekulli, pronat, emrat që marrin parat, ATP publikon listën e subjekteve për cilët gjykata ka dhënë një vendim të formës së prerë, pas 3 vitesh në përgjyqje dhe heshtje nga shteti hynë në lojë përmbaruesit. Zgjedhjet, Rama, LSI forcë parë do të thotë ulje taksash për shqiptarët. Qarqet ku LSI-a del e para, 6 zonat ku rivalizohet me PS-n, kryemadhi Edi Rama s'ka patent për makinë. Fushata, ministrat teknik shkarkojnë në punë si Dab del kundër, Kedi Kadiu kanë bërë gjëra të cilat nuk i kisha besuar, si arrita suksesin. Të merit supermarketeve grabisin bizneset, me pistolet leodër si vepronin 4 ciklistët. Skënderbeu skuadra që duhet bërë nga e para. Pagat e prapambetura punojnë që sinjalizojnë hyrje në grev. U grind me nusën e djalit, daja e vret me çifte. Elbasani vun Tritol lokalit dhe makinës, emrat e dy kërcënuesve. Gazeta Shqiptare fituan gjyqin pronarat që marrin kompensimin, 167 familjet që marrin parat me vendim të formës së prerë. Kush janë përfituesit e fondit financiar, atë po publikon listën në gjithë vendin, e ekzekutimi i vendimeve para do të merre nga përmbarimi. Topalli, lista e PD-s e familjes Basha. PD-ja po kalon moment më të vështirë se në 97-ën, përgjigja e kryetarit të PD-s, mirënjohja e Josefinës, nuk jam akmarrës. Edi Rama, duam pavarësi në timonin e qeverisë, refuzoi debatin me Bashën. Ministrat teknik ikin pas 25 qershorit. Nuk ka bashkëqeverisje me PD-n, pakti me Bashën, një nga gjërat më të mira. Monika Kryemadhi, makina e Tahirit është përdorur nga trafikantët. Ambasada e SBA-s, si bëhet punësimi veror, penalitete po u shkel viza. Regjistrat e ATP, statusi i secilës pronë në qarkun e Durrësit, Vlorë dhe Berat, lista e familjeve që përfitojnë bonusin e qiras. Borsh, sherri për kasollën e baktive, vret krushkun me çifte. Evolucioni, një teori i saj vjetër, utopike dhe e diskredituar. Kush thyen duhet të paguaj? Shqiptarja.com, pakti politik, Rama, ministrat e PD-s i shkarkoi në 26 qershor. Kryeministri thumbon aleatët me LSI-n, jemi ende në koalicion, por ata vetëm ankohen. Ministrat teknik vjojnë kontrolet në çdo 2 orë punojnësit në apel. Reagon DAP, jashtë orarit çdo punojnës mund të marrë pjesë në fushat. Drejtësia e re, janë njerëzit e PD-s që tentuan të bënin vetingun. Shqiltarët e ish ministrave të Berishës kandiduan për vetingun, ndërkombëtarët i futën në listën e zezë. Dy timon Tahiri Vasili duam qeverisje pa pengesa e sherre. Luan Rama, LSI rritjet e jashtëzakonshme, PS e PD në panik. Lulzim Basha, demokratëve, s'ka më koalicion PS-LSI, ktheuni. Lista e plot ishte përndjekurit kush ka gati këstin e 8. Magjistari italian Walter Rolfo e pamundura do të ndodhë në bunkart 1. Gazeta Dita, lista, kryetarët dhe shtëpia e Ilirisë, centralizimi mos profilës që nuk e lejuan vetes, as Zogu, Hoxha dhe Alia, pse ajo që pëndodhë sot me partit tona politike, është më e turpshme dhe e dëmshme. Një analizë mbi kryetarët e handakosur, intolerant dhe karrierist të paskrupuj pas një thënie të Majlinda Bregut për lirinë e krokodilit dhe bretkosës, si një përrall pa besimtar të cilën do kishte qenë mirë tashmangte. Kryemadhi, sondazhi qesharak, Rama, 4 qarqit ku PS-LSI luftojnë për kreun. Kur votojnë partitë dhe kryetarët jo kandidatët, sondazhi i fundit edhe një sondazh tjetër për Tiranën. Logoja e PS-s për zgjedhjet, grushti zëvendësohet me dy gishtat. Kush ja prishi Bashës tubimin në Shkodër me foto të Topallit? Mojkom Zeqo, historia e turkut që ruanti si relike eshtrën e Skënderbeut. Kostoja vjetore, ja tarifat për studentët e masterit në ekonomik. Tema, PS-LSI për plasja e madhe për 25 qershorin, akuzat ashpra mes dy partive të mazhorancës. Editorial nga Merobazë, nga reformatorët, tek reformatori, një kujtesë e hidhur për Berishën. Shpëtim Nazarko, agalare do t'i kërkojnë borxhet e dhënë LSI-s. Andri Bala, dy kryetarë në një derë, një timon e një shofer. Bashës, i meket zëri, mbështetësit e Topallit i prishin takimin, Shkodra dhe Vau ideje se braktisin. Kostot e fushatës, partit politike fshehin miliona dhe shpenzuara në tubime elektorale. Shkodimi i sulmit të Lulzim Bashës ndaj LSI-s dhe dalja zote dhe shkëllëzim Berishës ndaj partisë së Metës. Astrid Patozi, kush nuk po e ha karremin e helmuar të Edi Ramës? Antena brenda familjes, Kunati dyshon se protestuesit janë helmuar nga farat e thata të në Renzlarit. Sherri Henry Cili Artur Zhej përfundon me një happy end.
Mapo, s'ka më dashuri, PSLSI në luftë të hapur, koalicion PSPD, Edi Rama 25 qershori do tjetë kuqezi. Basha do tjem kryeministri i ekonomisë dhe vendeve të punës, shtatë të shkarkuar për fushatën dhe për plasit me ministra teknik. Flet mjeku kardiolog kujdes shenjat që sinjalizojnë infarktin. Dietologja Bombaj tregon vajrat më të shëndetshëm për gatim. Realiteti është më shumë se sondazhet, gjinia dhe mosha në sjelljen politike. A na zhgënjejnë sondazhet? Topalli PD po kalon momentet më të vështira se në 97-ën. Qiriazi si u rindërtua fjalori me 5000 skeda i Mitkos. Telegraf, Padindaj Dash dhe Usajt për financimet e Soros, Judicial Watch më 19 prill 2017 gjyqësori në SBA pa di për milionat e taksa paguesve amerikan që dhan Sorosit për drejtsinë shqiptare. Intervista Luan Rama, LSI Forcë Parë do të thotë drejtimi i ri i qeverisë, ulje taksash dhe punësime, përgjigja për Bashën jemi numri 1 dhe smerrimi me ata që garojnë për vendin e tretë. Basha në Shkodër, për herë të parë prej 27 vitesh opozita është e bashkuar në zgjedhje. Mashtrimi me kredit, Euribori dhe praktikat e palishme të bankave me kontratat abuzuese ndaj klientëve. Marvesha PSPD, Arjan Bylykbashi emërohet në kryet hipotekave, Ibrahim Morina do drejtojë Aluiznin. Deklarata surprizë e Ramës, kryeministri shpjegon takimet e mbyllura me Bashën, mënyrën si u arrit marrveshja dhe premton se më 26 qershor do të shkarkojë ministra teknik. Kjo nuk është Shqipëria që duam, zotë kryeministër. Ballkani Perëndimor, perspektiva dhe sfidat. 55, dezertimi i socialistëve alarmon Edi Ramën, Basha nga Shkodra jemi më të bashkuar se kur. Klevis Balliu, deputeti i të rinjve dhe përfaqësuesi i zonës historike të Mokrës. Përgjimi ministrave teknik dhe roli Edi Ramës, rekordet e policisë së Shqipërisë, vau idez, vot plebishitare për PD-n. Republika e Re do lartohet gur pas guri, jo me një të hapur e të mbyllur syrit. Edvini Nastradini Kooson kërkon të bëhet timonier, Enigma Kaliningrad. Velimir Stojniçi, njeriu i pushtetit. Gazeta Sot, ndërkombëtarët ultimatum politikës të mbyll vetingun para zgjedhjeve, frikë për skenar bllokues në Korrik, mblidhen me urgjencë dy komisionet ad hoc. Skandal në listat e PD-s, Berisha e Basha nuk dorëzojnë formularët e dekriminalizimit. 10 emra probleme me dokumentacionin. Edi Rama pas 25 qershorit, ministrat e Lulzim Bashës marrin valixhet, nëse i përfiton në kurrizë të partive të mëdha. Një zbatimi i rritjes së pagës minimale e maksimale, ja si llogaritë e kontributet për sigurime shoqërore. Spartak Ngjela, zyrtari Dash detyroi PD-n të futej në parlament, Berisha po synonte bllokimin e reformës. Josefina Topalli jep alarmin, PD përronohet, lista e deputetëve e ndarë mes familjes dhe bizneseve të Bashës. Basha, largimi të vjetrëve ishte vendimi drejt, është koha të reformohet PD, ja pse Berisha ishte në listë. Betejë e koalicioneve deputetë të PD-s kundër bashkëpunimit me LSI-n jepen sinjalet e para për PS-n. Majoranca nxjerr jashtë loje ministrat e PD-s, ngre strukturë të posaçme për monitorimin e punonjësve gjatë fushatës. Mandia angazhon Llallën. Mori pjesë në fushatë, ministri i PD-s shkarkon regjistruesin e pasurive në Shkodër. Lista Basha, projekti së ardhmes, debat televiziv, patjetër, po kush dhe me kë? Koha jon, vendosin qytetarët jo sondazhet e sajuara, edhe në Britani sondazhet tregonin se nuk do ikni nga BE, por ikën, në SBA sondazhet jepnin shifra të vogla për Donald Trump, por ai do li fitues. Monika Kryemadhi, LSI-u beson qytetarëve jo sondazheve, LSI do jep forcë parë. Josefina Topalli, kjo nuk është lista e PD-s, është lista e biznesit personal dhe familjes Basha. Ilir Meta, një qershori një ditë që të ndaftoi të gjithëve të jemi më të vëmendshëm ndaj fëmijëve. Luan Rama, LSI Forcë Parë do të thotë drejtimi i ri i qeverisë, ulje taksash vend treja pune. Lulzim Basha, rrëzimi i gjysmës qeverisë, gjysma e punës. Jasin del sondazhi për besueshmërinë e sondazheve në Shqipëri. Blendi Febzui përmend marrveshjen me Bashën në ditën e homoseksualëve, por Rama acarohet. Sokol Dervishaj boll me palma, zoti Rama tani rrug për njerëzit. Rilindja demokratike, paketa e ndryshimit, 250.000 lek pensioni minimal, 300 kW falas familjeve të varfra, pagese faturave të ujit për gjitha familjet në ndihmë ekonomike. Brenda 4 viteve të para drekën falas për fëmijët në sistemin arsimor publik, PSLSI hallin tek pazaret dhe torta e pushtetit, jo tek hallet e qytetarëve. Triska LSI si trisk buke, hidhja në fytyrës. Shkodra në këmb, Basha, unë kryeministri ekonomisë do ndryshojmë ekonominë e qytetarëve. Dy zyrtarë të policisë në fushatë në Gjirokastër. Droga, dy trafikantë arrestohen në makinën e kreut të PS-s në Kavaj. 5 drejtorë presion nxënësve dhe mësuesve për pjesëmarrjen në fushatë. Shkarkohet kryepolici i vaut të DS, kërcënoi reporterin e PD-s. Mashtrimi i Ramës me 300.000 vende të punës. Shkarkohet dhe paditet kreu i hipotekës në Shkodër për zgjedhjet. Integrimi, LSI Forcë Parë më 25 qershor, drejtimi i ri i qeverisë i ul taksat e krijon vende pune të mirëpaguara. Petrit Vasili, e ardhmja e fëmijëve duhet gjithmonë të jetë prioriteti absolut i çdo vendimmarrësi. Klaida Gjosha, detyra jonë parsore të sigurojmë një Shqipëri më të mirë për fëmijët tanë. Meta, një qershori ditë që na fton të gjithëve të jemi më të vëmendshëm ndaj fëmijëve. Monika Kryemadhi, LSI do të drejtojë qeverinë e ardhshme për ta çuar Shqipërinë të sigurt drejt BE-s. Panorama Sport, Halili nuk dua të përfitojmë nga dënimi i Korçarëve, revolucionit të Skënderbeut zbardhet plani i Ilir Dajës. Bashkia 50.000 euro Tiranës, Partizani kërkon takun, shpërblim surprizë për Bardhe Blut, zbardhe takimin në zyrat e Veliajt. Të kuqt peshkojnë te Bardhe Blut, pëlqejet edhe Teqja.
Cili është Pinoku i vërtet, presidenti Halili apo presidenti presidentëve? Arrestohet Leal, Idrizi ishte pa patent, nuk është kriminal. Zbardet lista, Debiazi gol me Lenjanin. Taulan Xhaka jashtë, ftohet mbrojtësi që luajti 160 minuta gjithë vitin. U19, Vllaznia kampione, Partizani thyet te penaltit. Allegri, Championsin e merr Juventusi. Reali tërbon Juve 1.5 milion euro për kokë. Cuadrado dhe Isco ja si trajnerët bëjnë gati kurthet. Ronaldo, Messi nuk është armiku im, e admiroj. Donnarumma nuk bindet, Raiola sulmon Milanin. Sport Express, Tirana nisë rindërtimin, taku drejt armikut. Pas fitimit të kupës, klubi Bardeblu mendon për ndeshjen e Europa League. Shumica e skuadrës do qëndroj, vetëm Sfushori është praktikisht larguar dhe e presin të Partizani. Mojin dhe Zmerkaton, bomba e pare takajt është Donjet Shkodra, Debiazi publikon listën, kthehet edhe Lenjani. Vazhdon Dasma, Shkodranët kampion për të rinj, kampionët zgjedhin Austrin, miqësore me rival Rus, Teuta, Durçakët e nisin nga zero, largohen gjithë titularët. Flamurtari, privatizimi Moll Sherri, debat në Këshillin Bashkiak. Dënimi, Kas blokon Mercaton Atletico, por Reali pse u fal? Milan, oferta e fundit 5 milionë në vit për Donnarumën.